Roma, të nëruar a zonja e zotrin dhe Në një djetor, në raundin e ty të zideve lokale, Prishtina dhe Kos e, Kosova, bëri një lajmë, prodoj lajmë, jo vetëm për hapsiren e shqiptarve për te, kufive të Shqipërisë në Kosovë, por edhe këtu, lajmë që në faktu përtojnë me shumë interes. Pati komente të shumë ta, u quajt triumf, fitore historike, disa të tjerë komentuan se më në fund të Shqiptarë të Kosovës e kuptuan se janë një shteti pavarur dhe mund të rebelohen edhe ndaj politikanve Shqiptarë të Kosovës si dikur ndaj Serbëve. Por qëfar ka ndodhë vërtet në Prishtinë? cilat janë pritëshmërit, a mund të ndodhë një mbrekuli në kryqytetin e Kosovës në Prishtin, cilat janë qëllimet dhe pengesat më të mdha për qytetarin e partë të Prishtinës, ja Prishtinë, si i pëtuarin për sonde. Shpenda Ahmeti, 35 vjeqari që fitoj Prishtinën me një rezultat të quajtur historik, nuk shquhet si një politikan klasik i një vendi balkanik të dërmuar nga shtypja etnike. A i vjen me kostumin e një aktivisti të shëqërisë civile dhe u angazhua në garat politike e filimisht me frymën e re deri në bashkimin me Albin Kurtin dhe vetë Me një master në politika publike në Universitetin e Harvardit dhe diploma në ekonomi dhe administrim biznesi, a ju bësh presa e të gjithë të rinjve në hapsirën shqiptare, përfshje dhe tiranën, që kanë një ndër për të siel një erë të re në politikë dhe politikë bërje. Përndamenti mi mbroma mirë se erdhe në Tiran dhe në këtë studio. Mi mbroma mirë se u gjenë. Mirë se u riktheve në fakt, pasi do të flasim edhe për bisetën e fundi që kemi pasur në këte emision për financimet, po do të ketë kohë të flasim uh, mandej gjatë intervises. Uh, si është, është peshe madhe të mbash gjithë të komplimenta, gjithë të shpres, gjithë të po, dëshirë për magji? Po përvesh peshe së madhe të time, natërështë. Uh, po, në të njëtë në korsë dhe përgjësi, sepse a i që ishte atë natë, dhe me thonë me një djetëtor, kur u bë kjo fitorja e madhe, kur u bashkuan qytetarët e Prishtinës për ta bërë ndryshimin e madhe, ishte një fest, ne festuam atë natë, por pastaj uh, filluam që të mendojmë për përgjithsine cila në apret, dhe me thonë është një bare madhe, jo vetëm për subjektin tonë politikë, sepse gjithë thonë se suksesi vetë vendosjes tash do të varet nga Prishtina, por me gjithë atë është edhe një bare madhe dhe për gjithë Kosovën, dhe me edhe në përgjithsi për Shqiptarët, sepse po thuaj se të gjithë sytë jënë të ashtë këtujer nga Prishtina, se a mund të ndodhë një qeverisje ndryshe se ajo që ka kemi parë në gjitha këto vitet e fundit, ku nuk e kemi një tientelizm, po e kemi një vot të sinqer të qytetare për të bërë ndryshimin. Pa kush vinte të bas që shpendameti do të fiton të Prishtinën, edhe pas raundit të parë, ju besuat dhe rinë fund? Po përgjigja është dikun në mes. Unë isha sot me disa miqë të shosërisë civile, dhe të gjitha ta i njëhja që një kohë të gjatë, nga 12 që ishin aty, një më më thanë që nuk e këshin besuar. Unë e kam e nduar tërkohën se ata e besojnë. Ata në fakt e këshin dëshiruar fitoren tonë në Prishtinë, por nuk e këshin besuar. Por mund të them se këtë fitore, unë e gjithmonë të themë, kem pas një ekip të jash zakon shumë vullnetarësh dhe aktivistësh. Kam pas dikun rrëdhë 2.000 njerës që kam punuar në këtë fushatë, dhe bukura kësaj ka qenë se gjithë kam punuar papagesi dhe mund të them se kjo ishte arsyja kryesore që ajë grupë aty që ishin me vullnetar, me aktivist, besonim fuqimisht në fitore. Nuk i dëgjonim shumë të tjerët se në thonin së mund të fitoni, pra kur dole me një djetor, kur në pysin tash a e besuat apo jo, përgjigja është në mes, sepse po të themi jo, dhe bjenë se nuk e kemi besuar dhe nuk kemi punuar, por edhe të themi po, do dukemi se me të vërtet, dhe me thonë, kemi pas një besim të tepruar. Po mënyra se si u përcolë fitoria juaj, eufori, nga njëherë pati më shumë se gjithdu e edhe eufori, besim, shpres dhe pritje, pritë shmërit madhe për ju, zotë Meri, e justifikoni do të, më ndoni se do t'ja dilni të justifikoni? Po, Prishtina ka shumë probleme, si që ka dhe Kosova, më ndoj se nuk është punuar, po thuaj se dhe me tonë është, është punuar, por në mënyrë të gabuashme, më mm -hmm. ndoj se me politika të thjeshta, por me këtë mbështetje të qytetarve, do të mund të bëjmë ndryshime të mëdha. Nga cilë e... qytetar, nga ta që s'kishin besim se mund të fitonit? Po, kure kuri pyesin të ashtë na, apo e dëshironin fitore, ne e kemi kërkuar votën e qytetarë, kemi thënë, nuk po duham që thjesht ta jep një votë, 5 minuta me një vetor dhe aty të përfundon, dhe ta shtë në shikoni si spektator, ne kërkojmë një pjesmari aktive të qytetarëve, pra dhe ndryshime që do t'i bëjmë, do t'i bëjmë bashk me ata, unë po e them është një modeli ri i qeverisjes të cilin do t'ket shumë vështirësi. Mm -hmm. uh, Natyrisht nuk është e letë, por e, mendoj se do t'ja dalim, të gjitha ta që thonë se nuk do t'ja dalin asaj radhe, ishin të njëti që thonin se edhe nuk, nuk do t'ja dalim që t'fitojnë, pra ndaj t'a shtuar besimi, dhe kur themi ne do t'ja dalim, pres që të gjithë ata cilët ishin për ndryshimin të punojmë së bashku që t'a bëjmë këtë ndryshim realitet në, në Prishtin, por kjo do t'ishte pasaj një jehone madhe edhe në gjitha qytetet e tjera të Kosovës, por besoj edhe në, në Shqipëri dhe me, në këtë rast në se do t'ikim nga politika klasike shqiptare që e kemi vrejt edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, por edhe në qytetet e tjera shqiptare, mm -hmm. këtë politikën klienteliste dhe uh, ju e thatë edhe në emisionin e fundit ishim këtu, pak shumë edhe atë natë mm -hmm. nuk besonin një se uh, me atë lojtë të financimi që e kishtë e vetë vendosja mund të bëhet diçka, por ja që doli rezultat. E thyet edhe këtë barierë dhe këtë, Barier, Barier, këtë lojtë para gjukimi që kanë në, në Shqipëri se me moral dhe me ide dhe me ndërshmërim mund t'ja dalësh. Po, ju jeni një shumbull që ja dollët, tani jeni për para së provës madhe për t'i përkaluar gjitha to uh, vështirësi që folët, për cilat pas pak du t'i marim gjitha me radhë uh, vështirësit. Në fakt, përdoat ndalim dhe pak tek uh, një përcaktim që ju kështë të bërë Armand Shkullaku në shkrimin e ti një rre uh, në Prishtin. Shpendameti nuk është thjeshtë kërëtari një qyteti, thot Shkullaku, por modeli triumfit të angazhimit të qytetarisë. Rasti i shpendametit është vërtet një sinjal se kur përpufet angazhimi qytetar për ndryshim cilësor me forca apo individ që besojnë të, fitoria është e mundur. Më leonit ndalën pak të këfitoria, të këfitoria juaj në Prishtinë pati shumë reagime dhe komentet tjera analistës që ishte fitoria juaj, personale, mësë shumë të si sa një fitore e vetë Ju i morët, sigurisht gjithë votat e vetë vendosjes, vetë ka që në dyta në zidit politike në Prishtinë, në zidit e kaluara. Por votat tuaja, vinin mësë te përmi, si pas komentatorve, përshka këtë um, një politike më të moderuar që ju mbajtët, edhe kërë bëtë pjesë e vendosjes. Sa me ndoni që ka ndikuar? Kjo pjesë, kjo karakter ju e i moderuar? Mendoj ndoj si ishte kombinimit të gjitha gjërave. Do me thonë, ju e thoni se i ka marrë të gjitha votat të vetë vendosjes, por më më rëndësi është ajo që vetë vendosja e jepë gjitho kandidati që li kandidon për të. Ajo është sigla e ndëshmëris dhe pastërtis dhe mbrojtjes e parimeve të cilin e ka vetë vendosja dhe mënyrën se si edhe i kandiduam të gjithë kandidatët për kryetarë komune me një votë direkte të antarësis. Pra, mendoj, e kemi thënë këtë dhe shumë shpesh, shpenda, une si shpenda meti nuk do të fitoja pa vetë vendosjen, do shta dhe vetë pa mua nuk do të fiton të, por gjitha janë kombinimet. Do me thonë, aja aktivizmi qytetarë për cilin fletë uh, mandi në, në shkrimin e ti, është ajo që e karakterizon vetë vendosin. Mm -hmm. Do me thonë, ne kemi deputet që të një të gjana i thojnë edhe në kuvend edhe në rrugë, e i thojnë edhe në takime me ambasador te ne nuk ka politik të fshe. Dhe kur e kemi marë atë si kombinim, do atë që masiel mua vetë në këtë rast, dhe parimet që i kemi, pastaj mund të themi se jo ishte kandidati, jo ishte programi, por të gjitha punuan në një drejtim. Dhe pikrish kjo ishte ajo që e bëri të mundshmen, ne kemi marrë vota dhe nga subjektet e tjera politike, ne këtë edhim, dhe kjo që ka ndodhë në Prishtinë nuk ka ndodhë më heret të shovim, që votuësit klasik të subjektet e tjera politike, i te kaluan vijat të tyre politike, dhe thanë se kësa rave do e votojmë e, dikën tjetër. Mm -hmm. Do shta ta ishte më letë që të thonë e votuam shpendin e, se sa vetë por në këtë rast e, ne duham të dëshmojnë se se ndryshime ashtu do të vjenë. Nuk do të vjenë vetëm nga votusit e vetë vendosis, kur të bëhet ndryshime edhe në Kosovë, do të vinë nga gjithë qytetarët pa marë parasysh se a kanë votuar apo janë antarët subjekteve tjera politike. Ndërsa, keni mbetur modest e apo është herët Nuk fitoria nuk ju kara në kokë e uh, Më shumë jam duke menduar për punën që na pret në uh, komunë e Prishtinës, mendoj se pritjet janë të mba, qytetarët mund të shgënjehen letë, pra ndaj uh, kërkojnë rezultate të shpejta. Ne i kemi dhe nga të dy me zotime, nuk me ndoj se si janë shumë të mdhaja që të mos arinë. Jo, disa ishën thjeshta, po kanë punë për të po. arritur. Për lëni ndalim dhe pak tu. Kur ju drejtonit uh, ferin, frimën e re, uh, u takuat atëherë, mbaj mund me ishë ambasadorin Amerikanë në Kosovë, po. Christopher Dell. Dhe a ju deklaroj se nuk do takoj kur me vetë Ndodhi që shkuat ju të këtë vetë Po. Sa keni ndryshuar ju që nga momenti që keni bërë pjeseve të vendosi, sa keni hequr dorë nga pikpamje të uajtë që që besoj i keni ushqyër dhe në Harvard? Po, dhe aty i kam bajt ato qëndrimi, dhe me thonë edhe në krimi e frimës e re, dhe atëherë kur në ndodhi ajo vjedhja industriale e votave që ndodhi në vitin 2010, ato zjedhe ishin ambasadori frances në Kosovë i cilë saj si vjedhja industriale, e keqëja ishte shumë e madhe që ne të rinë të ndarë në disa subjekte politike. Dhe atëherë filluam negociatat me vetë vendosin, që të bashkohemi, sepse ishte nevoja bashkimit të forcave progresive. Unë kam thënë edhe në një intervjis për një të përdishme këtu në Tiran, që unë i mbetem besnik qëndrimeve të mija të qendrës e majtë të social-demokracistë, luftës time për barazi, dhe me thonë për mirëqenje, aspekti social, dhe me ndoj se levizja e vendosje i përfatson të gjitha këto. Dhe une nuk kam dryshuar, me thonë fare, ato qëndrimet të ambasadorit Amerikan më shumë ishin qëndrime karshive të vendosjes, por uh, kur e ke fuqin e votuazve, pas edhe qëndrime të ambasadave ndryshojnë. Uh, ne jemi të hapur dhe e kemi thënë, gjithmon që të diskutojmë në me Albinin patëm një vizit shumë të sukseshme në majtë të këti viti, ku takuam akuam 6 mm -hmm. kongresmen, një senator, ishim në 6 universitete, dhe kur shkon në Amerikë, atje nuk ju duken qëndrime televizis e të vendosje radikale si që cilësojnë ambasadorët këto. Në, në shtetë e bashkurat Amerikës, bile ju dukëm pak si të moderuara, sepse koncepte tona për barazin... Kush folim? Shumë, folim më shumë tia, apo Albini? Po të dytë, të du me thonë gjithmon, po Albini si kryetari i Lëviz Vedendos, si jo në si nën kryetar, kishim takime, diskutime të shumëta, por kur vim në këtë abnormalitetin e Kosovës, ku gjithë shka duhet të a, ulen tensionet, nuk duhet të ketë protesta, nuk duhet të thonë, stabiliteti politikë, Atëherë, këta ambasadorët që duhet të raportojnë në kryeqendrat e tyre, pastaj gjithmonë e kanë, dhe me thonë që jo jo ma mirë të takomi me këta politikanët klasik. Shpen, a e ke ruajtur e, këto pikpamje të moderuara për kundrejt qëndrimeve radikale të vetë A ke ndihmuar që ata të zbuten pak më shumë dhe ti tjesh ma for radikalizimit të tyre? A ka ndryshuar disi vetvendosja, Këtë do doja të kuptoja. Por e, po të them tash vetë vendosja nuk është radikale, njerëzit më thonë jo jo sepse në këtë politikë ku të gjithë partitë të tjera politike janë të një niveli dhe e shohin veten si të tillë ku duhet të dëgjohet gjithçka që ai thuhet vetë vendosja duke të radikale. Ne i qëndrojmë vetëm besnik parimeve të cilat i kemi thënë. Nuk shohim as gjë radikale në këtë. Arsyeja pse duket kjo fushatë jona në Prishtinë pak më e butë kisha më thënë, është se për herë të parë flasim për uh, nivelin lokal, dhe ne deri më tani vetë ka qenë njohur për politikat nacionale. Ne kemi folur për negociatat me Serbin, ne kemi folur për privatizimin si uh, gjë që e ka shkatruar pothuajse Kosovën dhe tash kemi dalë dhe flasim për ujin, për çerdhet, për shkollat, për gjona të tilla dhe automatikisht njerëzit i duket paksa më ndryshe, por mendoj se kjo ka qenë fushata e vetë në të gjitha komunat. Tash kemi një alternativë të nivelit qendror, ne duham që programi jon të krasot me programet e subjekteve tjera politike dhe shtetarët pas taj të vlerësojnë se cili është programi më i një. Po në qofë si do të ishte për programin, rezultativet vendosjes në komunat tjera ka qënë të si është gënyës, vetëm ju do lëtë fituës. Me sa duket nuk ka qënë programi e që ka për diferencë. Mendoj se në Prishtinë kemi imponuar shumë më shumë programin, po e them arsyja pëse unë mendoj se ka rezultat ju të knatë në komunat e tjera, është se kjo është hera e parë që garojmë në zxedet lokale, nuk janë mësuar njërës të i vetë vëdvendosin për të folj për problemet lokale, dhe ndoshta në kumuna tjera nuk e bëm të mjaftu shumë dalimin në mes të neve dhe subjekteve tjera politike. Në Prishtinë ishte tjetër, sepse unë e garova si nën në kryetar, dhe në të njëjtë në ko prekëm ato temat të cilat subjekte tjera ndoshta nuk i këshim prekë, dhe kjo ishte ajo që në gjallë edhe kuriozitetin e qytetarve dhe më bështetin pastaj, asë të madhe për ta në votua në përshqyrë. Inë se jemi tek mbështetja, a do tjetë me hapur vetë vendosja për kundrejt faktorit nërkomtar? Veçanërisht në ambasadës Amerikane në Prishtin, ambasadora ju përgëzoj me njerë në basë fitoris, ju a, dhe me mozën, a tjetë në Ne gjithmonë kemi qenë të hapur. A do të rrushoj diçka në mardhenjet e vetë vendosis me shtetë bashkuarat Amerikës? Uh, ne jemi të interesuar të zhv ka qenë më shumë një mbyllë ambasadës kërshi levizive të ndosis, se ne takomi me ambasador të tjerë dhe nuk kemi probleme, ne ato që ka i themi do t'ja themi edhe kur të takojmë. Êshtë uh, e vërtet se ambasadorja pas uh, fitores tonë, tha shpendi ka studiuar në shtetë të bashkuarat Amerikës, por unë edhe para dy viteve, kur isha në vetë vendosje, vë atëherë kam qenë, du, du me zon, kam studiuar në, në shtetë të bashkuarat Amerikës, Mendoj se ambasada Amerikane respekton institucionet dhe tani më do të ketë komunikim kërshi komunës Prishtines dhe ne të hapur për bashkëpunim dhe diskutime. Beson por se jo, do ndikosh, jo në dëmë të Kosovës. E këpëtë, do të ndikoni ju në titullin personal me qënë se do t'jeni uh, kretari Komunës uh, Prishtines për të kryuar një urë komunikimi? Uh, pa tjetër, me se ajo është e domës doshme, por uh, po e them që ndoshta kjo është edhe shkasi që tash të fillojnë diskutimet, mendoj se levizjave të vendosi është forca politike e së armës në, në Kosovë, dhe pa tjetër duhet të ndërtohën relacionet të tila, po e them, sepse deri tash relacionet kanë qenë gjithmonë tila që kanë shkuar në dëmë të Kosovës. Edhe më tutje, edhe më tutje, ne kemi takimet të ambasadave me lideret e subjekteve tjera politike, ku nuk e aftojnë vetë dhe aty flitet për kompromise që duhet të bëj Kosova kërshi Sërbis në dialog. E din se po të vjen vetë aty nuk i pranon këto kompromise, dhe këta e zjedhin si gjithmonë rrugën e letë por tash qytetarët edhe po e shohin nga reziku që po i ka nosët nga asociacioni i komunave sërve, mm -hmm. dhe mendoj se ka më shumë e më shumë një gadishmëri politike qytetarëve që të përfshinë në aktivizëm, dhe mendoj ndoj se diska e er re er përndod në kombin shqiptarë në përgjësi. Mm -hmm. Ajo që ka kemi parë në Tiran, rrëth protestave të armëve kimike, dhe tash kështë që ka ndodhi në Prishtin, me të vërtet e jep një shenjë të një filimi tri të, të kombit tonë, se si të rinjë të politikën dhe aktivizmin e tyre qytetarë në, në përgjësi. Shpen, nuk ka vetëm dafina gjithmonë kur fiton, ka edhe njërës që janë dyshues, skeptik, ma dje ka analist që janë më të fëtot në të suaj. Mm. Aprin Krasnichin e kam pasur në studio, javën e shkuar ku bëra një analizë për zjedet e Kosovës, da i mendonë se modeli juaj është i parakoshën për Kosovën. Ta ndjekim komendit dhe do dojat më komentonit dhe ju. Unë e qmoj shumë modelin e ti politik, por është model e kam bindi në ploti parakoshën për Kosovën do thot, vendimet e tij nuk kanë qenë dhe nuk janë gjithmonë vendimet e vetvendosjes. Urimi amerikan është për Zotin Shpendameta, jo për të vetvendosur, nuk është përmend deklarat amerikane vetvendosja. Është përmend shpend. Është përmend shpend dhe, dhe, dhe un parashikoj që gjatë mandatit ti, të tij ose të turum për koalicion me një parti të madh ose të krijojë një parti të re politike, por në vetvendosje në katër vjetë ta ketë shumë vështirë, sepse premtimet e vetvendosjes janë të kundërta me ushtrimin e funksioneve të përgjithësisë që ka në ushtrimin e funksioneve të okay. sekretarëve Kjo ishte komenti. mendimet të tua janë të kundër ta me vëprimet e vendosjes. Uh, gjdo qëndrim që une kam marë, gjdo politik që kam prezentuar, është në të njëjtë në kohë dhe qëndrim i levizjes vë uh -huh. uh, Nuk e kam parë të gjithë këta analist uh, vë në qeverisje dhe unë mendoj se ka para shumë se qka mund të presin për i qeverisje së vë Prishtina do tjetë një test shumë i mirë për të parë edhe qytetarët se si mund të ketë një qeverisje ndryshe por unë nuk e shoh veten të ndarë nga lëvizja e vendosje, do të thonë, ky është koncepti yn, pa lëvizjen e vendosje nuk do të ketë çeverisje të mirë në Prishtinë. Do të thonë, nuk e shoh veten të vetëm sepse pastaj do nuk do arrim të bëjmë ndryshime të mëdha. Prandaj po them që do të jetë mirë edhe për vetvendosjen, do të jetë mirë edhe për qytetarët e Prishtinës, por edhe për Kosovën ta shohin se si duket një model i cili e ka zhvillimin, aspektin social dhe sundimin e ligjit si tre shtyllat kryesore të qeverisis, to ishë në programin tim, unë nuk e di, uh, zoti Afrim, se se me ndonë se programi imi shte indryshëm, kur këto tre shtylla... shtylla nga nga mënyra se si është sil dhe vendosja me institucionet në Kosovë? Po, ne kemi 12 deputet në kuvendin e Kosovës, të cilët mendoj ndoj se kanë ngritur debatin politik jash zakonisht shumë në kuvendin e Kosovës. Deri atëherë ishte një kuvend i mërzit shumë, uh, ku vetëm, dhe me thon, diskutime për ligjet cilët qytetarët nuk i kuptonin, kësa radhe me se kemi shtuar shumë gjallëri në kuvendin e Kosovës, tash jemi prezent në gjdo kuvend komunal, por tash e kemi edhe Prishtinën si qytetin më të malë në Kosovë për të treguar ka. Ka një tjetër parashikim nga Zoti Kresni që do dojat dhe komentin tuaj, që gjatë mandatit tuaj ose do tjeni detyruar të bëni koalicion me një partit madhe, ose të kreoni një partit tuaj, po praktikisht do të ndaheni nga Albin Kurti. Absolutisht do jo. Do të ndodhë kjo? Naturisht se jo, une tash jam përcaktuar që jam pjesë e levizjes dhe vendosje, nuk do të ketë aspak ndarje, une kam thënë shumë shpesh që Albini është Albin, Shpendi është Shpend, Visari është Visar, gjithë të me thonë jemi ftyrat të ndryshme të një subjekt. Neve nga bashkon koncepti ju në politik dhe nuk ka nevoj për koalicione, por kam thënë që jam po bashkunimit, jo koalicioneve, sepse mendoj se qytetarët nga kanë dhënë mandatin jo për të bërë pazare, për të ndarë drejtori, por nga kanë dhënë për të bërë ndryshimin. Kam një pyti për, për të të Do të shtymë këto programe, Ju e keni edhe në bashkin e Tiranës, një të njëjtë në gjë, një, ku kryetari i bashkis është nga partia demokratike, mirë po ku vendin kommunal e kanë shumicën partia socialiste me lesejin, dhe prapë se prapë funksionanë në gjitha problemet që mund të ketë. Me gjithë problematikët po. e veta. Do kam një pytje për koalicione, për bashkëpunimin, po të ndalim dhe pa këtu. Uh... A e shihni, ju e tha që do tjetë një prov, një test qeverisja e Prishtinës edhe për vetvendosin, edhe për zjedet e aftërtan politike që do tjenë. A keni kohë të tregoni vërtet në një rezultat dhe i sa të bëhen zjedjet politike? Uh, po, vetëm me fitorën tonë e kemi treguar se mund të ndodhë që me një pun të vullnetarë, me një votë të sinqer të bëhem dryshimin. Mendoj se dhe në zjedet e arshme, si duke do tjenë në shtator të vitit 2014 që do të thëtë se përveç 4 viteve mandat, ne i kemi edhe 9 muaj të tregojmë i deri në zire e arshme nacionale. Kjo është tonë peshën e përgjëtsis, por e thash nuk ndihemi vetmuar në këtë. Në më thonë, përveç subjektit, ne kemi një solidaritet të jashtë zakonë shumë qytetarëve. Më se 9 muaj mi aftojnë që të shohim ndryshimin në qeverisje. Jo, ndoshta të gjitha problemet të zgjithën, sepse ne kemë kërkuar 4 vite mandat për t'i bërë të gjitha ato zotimet të cilat i potencuam. Prishtina ka një bugjet 63 milion e arot, cilën është mëj vogli nga gjitha këtë në region, por mendoj se mjafton për ta përmirësuar jetën dukshëm. Ne jetojmë një kaos urbanistik me një pjesë të populatës në gjendje të vështirë ekonomike e sociale, të cilat për mua do t'jenë prioritet, por mjaftojnë aftojnë muaj për të reguar transparentës. Dekord, do t'i shojmë nëndë muaj, po dhe problemet që do keni dhera atër. po më leonit ndalim dhe pak në mardhenin të e Malbin Kurtin. Kun dryshoni dhe kun dani qëndrimet e njëjta përsa i takon uh, ato që konsiderohen si qëndrimet radikale dhe nacionaliste të Albinit, përsa i takon mënyrës e si qeveriset Kosova, por dhe për mardhenje normalizimin e mardhenjeve me Serbin. Si duhet jenë ato? Në uh, duke se uh, në atë shkrymin mandi, e, e, mandi shkullaku kërë kështë shru e kështë përshru te për mirë. Kështë të thënë, Albin Kurti është i njohur si politikan i cili nuk ka devijuar nga parimet e veta një aktivist të cilin gjithë kombi shqiptare njefë, që nga vitet e ti studentore në burgu në Sërbi, që kishte si një njëri që nuk i ndryshon parimet, është njëri komtari cili lufton për kombin. Mua më kishte përshkruar më shumë si një politikan nga e një e kaluar anglo sepse jam shkolluar në Amerikë i gatë shumë të dalë në politikë. To janë dy njërës të cilet janë dy ftyrat të të njëtit koncept politik. Për neve është qëlimi njët, e ajtë qëlimi është zhvillimi i shtetit tonë. Dhe nuk mendojmë se jemi tashtë të barabartë me shtetit e tjera, Dhe kjo neve në bashkon, ne naturisht edhe binyakët kanë dalime, por po e them që jo vetëm Albini, por edhe gjithë deputetët që janë atje, e kemi të njëti në qëllim. Dhe kjo në bashkon, ne kemi të batët të jashtë zakonç me politike brenda vetë vetëvendosis. Dhe shumë shpesh unë me Albini më pajtohëm, kundrejt të tjerëve, shumë shpesh kam dalime, ndoshtë ta me diqka, por... Uh, kjo është e bukura e vetë vendosje, sepse ka një demokraci të brendshme, të cilën ne e shoshitim brenda para se dalim jashtë, mirë po kur kemi qëndrime politike, e mbajmë ato dheri në fund, Jeni duke solidar. mos nga, uh, mm -hmm. të lijuar nga më tonë qëndrime. Nga të që keni arritur marveshjen, po uh, më duket mua, apo duan pa tjetër të vënë në rivalitet po, me e, Albinin? Ta keni parasysh, subjekte tjera politike janë para qamis. Në me thonë, të po t'i shikoni gjitha subjekte tjera politike në Kosovë, kam problemet të brendshme të jarë zakonq dhe unë mendoj se karshi këtëre problemeve, uniteti i vendosë është problematik për ta. Mm -hmm. Dhe tash mundohen që të kryojnë aty të sa ndarje të triluarat të cilat realisht nuk eksistojnë në levizin vetë dhe kjo ju pengon shumë, sepse për ndryshet do t'je në fokus vetëm qarit e qëre. Mirë, dhe më dhe nuk ka gjelozin vetë për e përfitore në tuaj. Ma, shpak, mendoj se ka asi gzimi që e kemi pasë nga kjo fitore, që e krasonin edhe me, në më thonë, qlirimin e Kosovës, gjana tila, nuk ka gjelozi. Ne kure shojmë shtetin tonë mirë, ne të gjithim e të gëzuar. Deklaratat e para, shpresoj, juve do t'jo pyës në fakt, nëse ishin në efektin e entuziasmit e uforisë së fitores, apo i kishit menduar mirë? E kam fjallën për faktin që do të shisni makinën Audi që shtatë të Isa Mustafës. Pse i bëtat deklaratë? Po e dëgjova se edhe këtu në Shqipëri disa e këshin deklaruar si një populizm uh, që ne kemi folje vra u di që Nuk e di si është situata këtu në Tiranë, por po të shikoni bugjetet e komunave në Prishtinë dhe qeverisë do të shqipni se makinat luksoze, drekat dhe darkat, uh, shpenzimet maramense telefonike, janë një piesë e madhe e bugjetet. Pra nuk janë këto vetëm se unë dukem interesant për të thënë që shesim Audi që shtatë, por kjo është një makinë që cila ka kushtuar 70.000 euro. E cilën... Dhe që ka 200.000 km? Uh, nuk e di sa i pa ka, ka por ka dhe, dhe gjipat jikisha. të tjerë. Uh, unë kam thënë se dhe të përdorim transportin publik për shkuar dhe të këtyr nga uh, puna, por edhe kjo gjest i cili duhet jetë ndoshta dikush e konsideron simbolik, unë e konsideroj si shumë uh, do me thënës, që ne të të regojmë se në kohën e kemi 4 të katërtën populatës që na jeton në varfri ekstreme, ne do nuk, nuk gudzojmë të, të kemi kësi luksi në, në qeveri, Nuk keni audit që shtatë, po tashin ashtë një asë e Gjermanisë nuk, nuk ka, do me thonë, këso makinat të shtrejta, ndërsa ne dalim me këto gjipat zi të mbyllur pra pa gjamave, një barierë me, me politikën dhe me pushtetin. Mirë, do më lejo është në faktët të citoj, Alfred Lela është një nga analisi që ka bërë shkrymin po. në titulluar fitore e vetë vendosi, loli popi e rezikë shëmi populizmit. Kam shkëputur vetëm një fragment kur flitet për që shtatë. Po. Nuk mundesh është me gjithatë të, të bësh me dije entuziastëve, Shenjën do me thënë se që vjen nga gjesti i parë publik i Zotit Ahmeti si kryetari zjedhuri komunës së Prishtinës, do të ashe Saudin që shtata të kreut të komunës u kumtoj Prishtina live botës që ishte interesuar të dëgjonte të aji. Një fraz dhe gjest populisti i gatitur në mos me dëshiren, të pakten me nëndërgjegjen për të fituar vëmendjen më të madhe, për të hetuar një ur teli deri të populli, vejgjelia, për të thënë se jam një prejush, një këmbësor në tok si me thënë. Në terma konkret përvecër është adoleshente si frazë dhe si premtim, kam me shqit që shtatën nuk do me thënë asgjë. Me terma ekonomi ka jo që duket si mas kursimtare, mund të jetë shtek për shpenzime. Banorët e Prishtinës në fakt do të donin që kryetari i tyre të ishte në kohë në zyrë dhe jo me vonesë, ti kishte këmbët e thara jo të lagura për të shmangur në një rrufe e cila do të ashtërngon të që në vend të zyrës publike të kalon të kohë në shtëpi, apo në një spital publik me para publike, e të tjera si këto, kuretarit serios të një komune serioze, të një vendi serios, i duhet gjithashtu një makinë serioze, apo se Mostirana e Prishtina ka në rjetë e serioze të transportit publik. Pikrishtu, pikrishtu që ndron problemi që ne duham të ndërtojmë transportin publik dhe duham që makinat e tila dhe me thonë të mos përdorën nga zyrtarët komunal për të përdorët transporti publik. Unë kam autobusin e lagën timin, cili vjenë në ora 7.10, do të mbri në komunë në ora 7.10, dhe nuk do të ketë kur farë vonesash. Nuk themun e se nuk ka nevoj komuna për makina fare. Sepse kuptojmë, nuk jemi në ati nivelli që të themi s'ka nevoj për makina. Por nuk ka nevoj për një makinë 70.000 euro në Komune Prishtinës. Dekor, por gjesi juaj që të shkoni me autobus, me mjetë po, transporti publik... Po, ne kemi një kryetar të një jorë... Êshtë tjeshtë populizëm? Por, nuk është. Atëherë edhe Bloombergu në New York në qenë ka populistë, sepse shkon me metro, edhe Boris Johnson në Londër i cili shkon me biciklet, edhe kryetari Kopenhagës i, i cili shkon me autobus. A janë ata populista, po janë thjesht duan të regojnë se komuna është të qytetarë. Dekor, po, sot, dhe këtë, dhe dherim sot dëso ju lëvizim me makinë uh, në Përpushtinë, une... nuk lëvizim me autobusë. Ne duan, po, natyresh, përshkak se kanë shkatru transportin publik. Dhe me thonë, kryetari komunës së Bogotas në Kolumbia, i cili ka qenë njën për kryetari më të sukses shumë, thotë, nuk matët suksesi një qyteti se sa të varë fër kanë makina, po sa milionerë përdorin transportin publik. Ne duhet ta bëjmë Prishtinën të tilë, që me të vërtet të ndijen të gjithë, dhe me thonë, që kanë qasje, kanë mundësi të njëta. Se përpo, është ja, po, të, është, është edhe mentaliteti, që milionerit të përdorë transportin publik besoj, si këta milionerat e kësa e zonë ku jetojmë ne. Po, duhet të ndryshojmë këtë qasjeve, këtë mentalitetu, mendoj se mundëm të ndryshojmë. Uh, Ideja është që uh, e kam thënë edhe, edhe shumë herë që ajo fitorja në të djele nuk ishte fitorja jone, ja u këthujem uh, komunën qytetarve edhe kësa i radhe. Êshtë e pak konceptushme për disa politikanë dhe disa analistë të shijet se si mund të kemi një kryetar komunë i cili nuk shëtitet me një makin dilë shtrajtë. Pse është e paparamendushme? Pse nuk mund të kemi ne politikanë të tjilë që me të vërtet të regojnë se ato para janë para të taksa paguze. Nuk do të keni asë shofer, asë vozitës? Jo, shofer ka, sepse unë po jo, them... Ju një... do të keni në të tyrën tuaj? A, Edhe jo, do përdojnë... se ka staf, ka staf civil cilët janë shofer, mm -hmm. të cilët uh, përdorën për punë të komunës. Për punë të komunës. Naturisht. Dekord. Mirë, e lëmë këtë piesë, por do doja në faktë në betesha parë se të shkonim në piesën e dytë, se përfundojë piesë e parë, besojnë apo jo dhe pak minuta në kam betur të tesin për Prishtinën. A ju frumzon puna e diramës, si kuretari bashkisë tiranës, tashmë që jeni ju kryetari i Prishtinës? Jo, sepse po mdu këtës është edhe kesh kuptuar kjo uh, deklarat imja, kur kam thënë se më kam pytur që uh, farë mardhënje keni me Edi Ramën dhe me Lull Bashën. Kam thënë që Lull Bashën do të dërtoj mardhënje si kërëtar komune me kërëtar komune, dy kërështetet shqiptare. Me Edi Ramën do t'i marim ato përvojat të cilat shkojnë me uh, konceptin tonë. Aty ku ka qenë mirë për transparentës, aty ku ka qenë mirë për zhvillim, aty për shtetin social, ato do t'i marim. Por në qofë ka për shembol në Tiran për shtypje se nuk është edhe aq mirë planifikimi urban gjatë kohës e diramës, natyresh që nuk do t'i marim ato përvoja. Sepse njerës të shohin që do e ndjekim një model të një politikani. Ne duham të ndryshoj modelin që e kemi pas shqiptarët, por po e them, ka gjanat mirat të cilat mund t'i marim. Prishtina nuk ka ljumë si që kishte uh, Tirana yeah. lanën, por i ka ca probleme që në gjasojnë me probleme që i kishte lana para uh, e Do t'a alueni qytetin me ngjyra që të humbasët të grinë që ka Prishtina pak të zymët? Uh, une nuk jam se artist si që ka qenë rama, por mendoj se do t'i nkuadrojmë artin dhe kulturën në aspektin estetik. Une kam thënë shumë shpesh që nuk do të bëjmë mrekulira. Ka artë koha që në Prishtin të shpëtojmë që ka mundemi me shpëtu, do t'jemi realist, por mund të dhe zbukurojmë shumë qytetin, si që thate dhe ju që ka marrë një pamit zymt, une e dua shumë, përshka këse jam nga Prishtina por të gjithë tjerët që vinë thonë se ka një pamje tash që të betonit dhe këtë pamje mendoj se mund t'ja ndryshojmë dhe do t'ja një pikojmë pak më falë. Po shdoj i bërë betonit për shumë, lë, ndërtimet ilegale që janë aty e burare edhe në deklarime tuaj që është një shqecim serios në Prishtin, do t'i prishni, do t'përdorni tritolin si kemi filluar të përdorim dhe ne në Shqipëri, apo do t'i legalizoni? Se, dhe si do t'bëdhë me ata që kanë blerë shpi në këto? Momentalisht bërnë. në kuvendin e Kosovës është ligji për legalizimin, uh -huh. i cili do cilat janë të rëndësishme për legalizimin, Mirë po ne kemi thënë, nuk ka kurfar kompromisi me ndërtimet që tash prej momenti që e marim mandatin, vazhdojnë tjenë pale, ato naturisht se do të ndalen dhe do të rënohen, dhe po e thënë në atë proces të legalizimit, ashtu si të navjen ligjin ne do të zbatojmë ligjin. Ajo që ka në ashtë thënë, dhe këtë duhet të thënë, se kanë thënë nuk do të mund të shtyë një ka njërë shumë të fuqishëm, ligjin për neve vlenë për të gjithë. Qofshin ata dhe njërë shumë të fort në subjekte tjera politike edhe finansuës, sepse uh, vetë vota e qytetarë me një djetëtorë ka të reguar se si janë lovë me mënyrën se si ka funksionuar Prishtina. Pra nuk do të ketë kurfar kompromisi me ndërtimet pale, ata që të janë ndërtuës të mirë dhe duan të investojnë, do të japim kohin e zhvillimit të qytetit. Po ata që janë financuës të partive politike, që janë të pranishme në këshillin komunal dhe që mund të lobojnë dhe të blokojnë inisiativa të e, si, si do të e bënim ata? Po mirë është qytetarët që ta dinë se kush janë ata, në me thonë këtu ka eksistuar një ter informativ, në me thonë vetë në flitet për një mafi të ndërtimit, vetë në flitet për këta financuës, është mirë që dhjetë se kush janë ata. Ne për atë arsye në, në komunë të ta kemë edhe një pjesë të punës e ka të bëjmë e zbardhjën e dokumentacionit, Komuna Prishtinës nuk e ka asë edhe një raport financiar të publikuar në websajtën e tyre. është mirë që të djetë që kush janë ata njerës që kanë marrë tendera, që kanë financu subjekte politike dhe kjo është edhe njerë po e them, nuk është ideja që të hakmire më nda i dikuit. Por një qytetarë Prishtinës, kur jeton dhe është qytetin e vetë, mendoj se meriton të adi se qka ka ndohet, me qytetin e tyre 14 vitet e fundit. Dekord, kur të rektemi pas reklamave dhe është pak sekonda publicitet, do të flasim për financimet, me sa para u fitua Prishtina, për kjo thuet në mënyrë simbolike, sepse këtu në Shqipërim e ndohet do të kesh miliona që të njësë është parti politike, që të fitosh zjedhjet, pasaj shumë e shumë të tjera, pas publicitetit. Jemi rikthyer, jemi drejt për zdrejti me Shpend Ahmetin, kryetarin e sa po zjedhur të komunës së Prishtines. Në Tiran e kanë vështirë të kuptojnë Prishtinen si komunë, se për të ne, komunat janë shumë të vogla, janë kryesisht disa fshatra që bashkojnë së bashku, dhe Tirana kryqiteti është bashki. Do të arruani këtë terminologia, apo mund të ndryshone? Do të arruajmë se se nuk varet nga ne, është të nivellit qëndror, ne dalojmë se kemi vetëm dy nivellit, qeveris nivellin qëndror dhe komunal. Ne kemi komuna në Kosovë, që është për shambull Mamusha, me 3.000 banorë, por e kemi të njëtin e mërtime si dhe për Prishtina. Cila i ka 200.000 banorë të regjistruar në, dhe me do të arruajmë këtë e mërtim. Dekor. Por, në anevitet një legjit veçanë për Prishtina, në cila është mm -hmm. e parashikuar edhe me legjin për veqeverisje lokale, që duhet të kalojmë, dhe thonë, në fillim të mandatit e Shpend, kemi folur herë në fundit për financimet, për mënyrën si financoj i vetë vendosja, bët një takim në Tiran atëherë, kërkuat edhe vundetar që të kontribuonin ma dje, deklaruat se gjysmën e pagës deputeteve vetë vendosjes e lën për partin si kontribut, shumë dyshuan të kjo. <laughs> po ishte, më kujtojt atë, kur ishëm po? i Shafir, ishte Dashamir Shej, i cili kur flisja une për këtë metodë financimit, disi në thoshte që nuk është e mundur kjo tek shqiptarët, ne kemi kërkuar, dhe me thonë, ndihmen gjithë qytetare për të kontribuar. Kemi realizuar një fushat me 140.000 euro, kemi marë donacione. Në gjithë shen... Kosovën? Në gjithë Kosovën. Ndërsa në Prishtini kemi shpenzuar në dy raundet 60.000 euro, më pak se 60.000 dikun, dhe kure shikojmë, dhe krahasuar me subjekte tjera politike, për shemë, Lidja Demokratike e Kosovës i kishte edhe vetëm një televizioni për reklama dikun në bitë 300.000 euro nuk e mund të aparashojnë që mund të ndodhë që ta fitojmë një zjedhjet të tjilë, një gartë të tjilë me kaq pak para. Këto para nuk ishin asë për reklama, du me thonë, gjitha sondajët që bëshin kishim shumë pak prezencë televizive. Uh -huh. Dhe i shpenzuam për komisioner dhe vëshgus ditën e zjedhjet. Kishim një ekip për njëmi njerëzë në Prishtinë për të ambrojt votën. Uh -huh. Dhe shumica parave në shku në këtë. Uh, kishim donacione edhe 5 euro. Po kishit akses në media, nuk patët nevoj që të paguanit për reklama? Uh, shumë pak, shumë pak. Jo. Uh, krasuar me subjekte tjera politike, ne kishim dikun 5 fish prezencë më të vogël, edhe në lojme, edhe në, në reklama, edhe në gjona tila, ne kemi pas, e kemi, kemi gjiru 3 reklama në randin e par, por uh, e kemi transmituar nga një herë, 3 ditë të fundit ishe 30 ditë fushat. 27 ditë nuk kam pas as një reklam televizive, uh, kishim 5 billboarda nga 800 sa janë në, përgjësi në Prishtin, dhe shkuam me një fushat modest edhe mduko që ajo ishte një dhe prej arsyjeve të suksesit, kem pas vetëm duat potencaj, dikon 670 donatorë, kem pas donacione nga 5 euro deri te bizneset e vogla, 9% kanë qenë nga bizneset, 91% të donacioneve nga individet. Ka, individ. Nga A, individ. A ka një limit se sa mund të kontribuoj një uh, korporat, një individ, apo një kompani për vetëndosje? Ndukët se është për subjekte politike, dhe me thonë, është për individ 2.000 euro gjatë një viti, dhe duhet ja për sh, më shumë se 1.000 euro në ditë nuk guzon, dhe mduket se është 5.000 euro për... A, biznesin. Dhe që farë mardën e ruajnë financuesit më pas me vetë vendosjen? Po, kur japin ka që pak para, me shihet se financimi është vetëm për të bërë ndryshimin në uh, atë vendu, me thonë nuk kërkojnë asë zhë. Kjo është e bukura e krejtë kësaj, kur dikush shtë jep 5 euro, që është një individ që ka ndoshta një pak shumë aje të vogël, a e të regonë se ato 5 euro uh, për neve kanë lujtë rol, mirë po atë e bënë pastaj edhe aktiv në mbështetin. Se unë e di që dikur i ka jao 5 euro për fushatën tonë, pas ta edhe ka lobuar që të nëndihmoj me vota. Mm -hmm. Kjo ka qene bukëra e krejtë kësaj... Përfshirja, angazhimi në këta. Përfshirja të... dhe angazhimi. Dekor, në ed... kellë ed... demi ed... ed... është ed editorialisti këti emisioni dhe ka gjithashtu një komend për fitorën tuaj. Në vitin 1996 në qytetin e Shkodrës fiton të zjedit Bahri Borici, kandidatis e djathës bashkuar atë botë qytetarët ishin të shgënyër me klasën politike dhe gjetën një zidhjet mesme. Pas 17 vjetësh, paka shumë njëta histori për sëritet në Prishtin. Në shumë analiza, thuët se raundin e dytë, shpenda meti e fitoj me bashkëpunimin e votuesve të qeverisë, por për mua kjo pak rëndësika. Shpendi i shkolluar në një nga universitetet më të mirë atë botës, i ka bërë hapat e parë në politikë me kostumin më përëndimor të mundshëm ndërsa tash është kryetari i Prishtinës fal një lëvizje nacionaliste e cila është mbarsur me rryma marksiste dhe fundamentaliste. Gjithsesi ky është opinioni im, opinioni i një riu, konservator me bindje. Tash shpendi duhet të dalë nga korraca e demagogut dhe duhet të qeverisë. Ata që besuan kaj shumë, janë të prirur të zhgënjën shpejt dhe po shumë. Shpendit i duhet me të rejgjë gati vetëm që e rënë rëndë. Pak shqedin komunal dhe me peshen e një force politike si vetë vendosja, që mësë shumë ti është mësuar me gjujt me gurë se sa me qeverisë. Fjalkriq i vështirë. Fjalkriq i vështirë, Shpend. Se një mësuar gjujt me gurë me tepërse qeverisë një mëmjetë? Uh, parimet, politike. pastërtia, uh, politikat të cilat i kemi uh, në alternativa qeverisë dhe do tjenë udhërëfyës i him në qeverisë në tonë. Uh, më të themi se nuk kemi ndoshta uh, eksperiencë, se nuk kemi qeverisur asë n por kjo përvoja e qeverisës në Kosovë është e keqe. Në njerë është më mirë që mos me, mos me qenë pjesë e kësaj qeverisës dhe deri tanishme, se sa uh, dhe me thonë që e kemi një fillim të ri, Mendoj se kemi mundësi të jashtë zakonshme, uh, të gjithë po ishojnë vetëm vështirësi të rrugës. Kjo është uh, mendoj, problemi, por kjo tash edhe më ndimon mund se dyqysh më jep alibi për në të ardhmen, por uh, po e them, të gjithë po ishojnë vështirësit, une po ishojnë mundësinë me po shumë mundësin që me të vërtet të tregojmë se mundët uh, të bëhet diçka ndryshë. Bete me pak të të mundësia si do të bëni këtë kur keni thënë se nuk do të bëni koalicione, dhe mm -hmm. nga njëra anë fakt edhe ju le, ja u legjitimon vota që keni marë, sepse mm -hmm. po të bënit koalicion me të majtë, do dilnit që po bënit koalicion me ata që jeni në opozit në oh. nivelin politik, po të bëni me të djathët në një farë mënyre do të shkonit me ata për të cilën u rebeluan qytetarët, apo le temi që e votuan kunder, kështu që jeni në vështirësi se me këtë do të do bëni bashkëpunim. Mm -hmm. Si do të azgjith sa që ka në Shqipëri, kjo falë pak o sa tisarit më shumë, kur ka qenë ideja dhe centralizimit, por prapë se prapë nevojitet kuvendit komunal. Por unë kam thënë po bashkëpunimit, jo koalicionet. Dhe me thënë që nuk duham tash të hymë në koalicion me një subjekt dhe aty të na kërkojnë ata tre drejtori, për shamë. Por kam thënë që drejtorët nuk do tjenë do mos do të e të vendosi. Mm -hmm. Ne kërkojmë ekspert dhe këtë do të dëshmojmë kur javën ashme të prezentojmë edhe ekipin qeverisës, do të shini se nuk janë të zjetë levizit vendosje, dhe une nuk i druhëm as bashkëpunimit me cilin do këshiltar të kuvernit komunal, jam 51 gjithsej, mm -hmm. por edhe balafashimit politik. Por për shemë, une e siel një propozim në kuvernit komunal, që është një prej zotimeve, që do të kemi nga një shujt falas për nëzënsit e klasës parë dhe i pestë. Êshtë mm -hmm. mirë që të nga tregojnë, që ofshin të majta po të djatë, cili është kundërshtimi i tyre me këtë politikë të cilën e prezentojnë. Dheri më tani, ne nuk e kemi për kuvendin komunal fare si unë e kam ditë për shemë e për cili, por qytetarët nuk e kam ditë asë si funksionan. Tash shë është interesimi te për i madhë i kuvendit komunal dhe mendoj se kjo interesima që i madhë do të shfaqë dhe do të ngritë edhe debati në nivel politik. Mendoj se shumica aty në asambliz dhe vetë se më kanë thënë se nuk do të më kundrështojnë vetëm se janë vetë vendosi. Mm -hmm. Por qdo propozim do të do mundohen ta argumentojnë. Drejtore të tatë, më bërë i përshujet, nuk do tjenë vetëm nga vetë vendosje. Jo. Që do të thotë që do të ablini atë vodën në favorës jo, në komunal me poste? Jo, nuk them se do të t'jenë subjekteve tjera politike, por duham të dërgojmë një mesaj, sepse në Prishtinë dhe në komunat e Kosovës ka ndodhë që dhe drejtorët e shkollave të jenë drejtorët të, jen drejtor të cilët janë të subjektit politik ku është taj subjekt në fuqi. Mm -hmm. Mua nuk më duhet një drejtor shkolle në Prishtinë i cili është televizive vendosi, por nuk punëm për shkollën. Ajo vese na bënd dëmë. Ne po kërkojmë që të kemi një sistem të ri të meritokracis ku uh, personi lërësot për punën që ka bërë një drejtori financave, për shamu në komunën tonë tjetë eksperti financave, nuk do të tëtë të se do mësdo të, të, të jetë aktivist i levizit po, po, jo, dhe të ndosë. Më bërë gjithashtu për shtipin deklarante juaja në media, kam shumë e sot një shkrym të Balkan Insight, ku thonit se do të punoni me cilin dojë që nuk është në jetim për korupcion. Një kështë ngushuar shumë rethin vetës. Ka shumë rënda këshillit komunal që e dëshuar? Jo, në kam parë, në para se me fol, kam parë listën e kuvendit komunal. Kjo është jo vetëm për asambleistët, por edhe në komunë nuk do të ketë punëtorë të cilët janë në hetime. Unë e pranoj që as nuk është i fajshëm, në me thonë, dhe risat të përfundoj proces. Këti akuzuar nga desi e i dënuar. Por kur një prokuror ngrit akt akuz nda i dikujt, aty e këzistën dushimi bazuar se ka kryu një krim. Uh, me ata njerës nuk kemi që ka bashkëpunojmë, sepse aty hymë në pazare për ta mbrojtur dikën, apo për ta, dhe me thonë, paramendojnë e tash dikush të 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 Mos më qëtë një ato, gjyra. mos më prekë të gjëra. Ti majnë disa gjëra më radhë. Qëfar të të, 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 të bëni me kontratat që kanë në shkruar? Para arsi juaj, muajt e fundit për projekte dhe investime kapitali për cilat kini nevoj për organin shqyrtues të prokurimit që t'i anulloni. Dhe do... është jo funksional. Do... Nuk jam ka qësë gjuar, po kam punuar, kam gjërë të një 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 të të një të një të ta vlerësoj se qka ka ndodhë posa qërish këtë vitin e fundit, me gjitha kontratat dhe ato të cilat janë të jashtë lishme, ato do të anullohen pa pikë problemi. Shpend, ku do t'i gjeni financimet? Me qëfar mekanizma është ekonomik, financiar, do të financosh projekte që do të keshë? Po, Duk e ditur, ndoshta... mardeni që ka vetë vendosja me institucionet bashkimit Europian, me shetë bashkuet Amerikës, ku do t'i gjeni para? Po vetë para? se kanë vizituar shumë ambasadorë, prej ditës që kanë fituar, vinë në zyret tona dhe thonë se duan të angrisin bashkëpunimin që e kanë me komunë në Prishtinës është absurde që një komunë si Prishtina të ketë më pak donacione, se sa për shumë një komunë shumë e vogël në e, Kosovë, dhe kjo ka ndohë. Prishtina ka qene mbyllur edhe për donacionet të jashme, nuk e di për që arsye, dhe ju e dini se si Isa Mustafa nuk është se nuk i ka pas punë mirë me ndërkomtarët, por ka pasur po të shini nivele donacione janë që sharaki. Ndërsa, unë mendoj se du të bëjmë një punë shumë të mirë, kemi edhe qeveri evropiane, edhe qeveria japoneze, edhe, edhe qeveria shtetet e bashkuarat të Amerikës, janë të interesuar të ndihmojnë komunën e Prishtinës dhe përveç kësaj ne do të shofim edhe të ngrisin filantropinë. Unë ju kam thënë dhe ju bëj e thiri edhe bizneseve. Mm -hmm. tashmë nuk ka nevoj të paguajnë rëshfete për tender, nuk ka nevoj të ndajnë një përqindje për pushtetarët, atë përqindje që si ju të projnë parat, leta përdorin për ndonjë projekt publik ku eri, kanë, dhe thonë, ngrisin të mire në komunitetit, ja vendojmë edhe emrin e tyre, sepse kemi munges të parqeve, qerëdheve, gjanat cilat mendoj se bizneset mund të në ndihmojnë shumë. Uh, Unë po e them që nuk do tjetë problem financimi, nuk jemi shumë të, të pasur si komunë, po? mm -hmm. por me nëjë se mund të bëjmë shumë më shumë se sa që ka bërë komuna dhe rimetani. Shpen, që do të thotë që nuk ka nevoj për të paguaj në ndorë, për tendera, për këto, nuk do të pranoni para? Ka që mund jeni ju ndaj korupcionit, uh, ndaj mundësis që të përfitoni nga kjo post? Do të zbatojmë nivellin transparentës radikale, që është model nga Estonia, Litvania, nga shtetet baltike, ku në gjdo pjesë të prokurimit publik do t'iftoj me dhe qytetarët edhe agencionin antikorupcion edhe mediat e shosherin civile. Mendoj se populli jonë është i mirë, nuk, jemi, nuk është populli i korruptuar, nuk është kjo mentaliteti jynë. Mendoj se nga kanë qunë në këtë rrugë ca politikantë cilët tash kanë bërë njerëzit besojnë se nuk mund të ketë në me thonë një korupcion, do të shofin vetë në jemi të interesuar të jemi model për krejtë Kosovën, për pse jo dhe për Balkan, tregojmë se si mund të jetë që bizneset mos të paguajnë në ryshvet. Këndaj, ata që punojnë mirë, do t'jen të mirë se ardhë në komunë e Prishtines, do t'i mbikëshyrim të gjithë. Jo vetë të si komunë, për dhe qytetarët, ata cilët kam punuar me korupcion, nuk e kam vendin asë në Prishtinë, asë në Kosovë. Vura rejtë deklaratën tuajtë pasurisë, në si i kemë ardhënë me para? Po nuk është që, e shokë Kosovë në përgjithsi Prishtinë, nuk është që jam keqë. Dhe me thonë, kam pa po, po shumë këto dy muaj në Prishtinë. Uh, ajo më brengosë më shumëti, ajo është vetëm madhësia e problemit social që kemi, uh, por nuk është të dhe se kam, uh, nuk kam dhe një pronë, në kam një makinë uh, timën, uh, kam jetua në shpitë prindve, vazhdojt jetoj në, në shtëpitë prindve, nuk më pengon ajo. Tash uh, jam bajt me një rogë cila ka qenë mirë në Universitetin Amerikan por nuk do t'japë më mësim aty, kam uh, prej fundit djetorit heshë... Sa është uh, paga e kryetarit komunës për shtimës? Mduket um, së është dikon 1.050 euro, që në fund pas taksave i bjën dikun 800-900 euro ti uh, marë. Edhe shoqen e kam të punësuar. Pas keni uh, dalë me humbje me këtë zjedhje që keni bërë? Uh, në kuptimin financiar, pak të? Po, në kuptimin material, si po. Si do të rekuperu shtilë si jetës? Uh, por këtu në politikë njerëzit nuk e kuptojnë se ka një, uh, kisha me thënë një pages më shumë morale, shpirtërore, cila ta ambushat hendekun që kryovët financiar. Uh, për mua nuk është në një problemi madh po e them, krasuar me tjerët në Kosovë në i kam punë të mirë. Nuk është se kam do një pronë, por prapë se prapë nuk mund të aqua i vetën të uh, pasër apo diska të tjë. E drejtë, qëfar të të bëni me planin zhvillimor komunal dhe planin zhvillimor urban që është miratuar uh, pak ditë për para njësjes pushantës për zedet të rëndëtori mm. dhe tashmë ka hymë fuqej pasi është publikuar në fletorën zyrtarën. Duhet të hymë në diskutime për të ndryshuar, ka shumë probleme, ka munges të diskutimeve me lagje. Duhet të shikojmë definitivisht planin afat por Uh, ku do të që kam shkuar në përlajgjët të kryeqitetit gjatë fushatës, më kanë të reguar njerëzit se kam probleme me këtë se nuk jam pyët tërfare. Modeli ju një qeverisjes është i vendimarjes e përbasht me qytetarën, pra ndaj nuk është se do të marim vendime kryën vetin, aty në vojitet kuvendi komunal, por jemi të interesuar që sa më shumë të apërfshim qytetarën në diskutime. Ka qenë pak e pa drejt që në fund të mandatit, 15 dit pa përfunduar mandati i kuvendit komunal, ta kaloj një dokument të ashtë të Mendoj se është më mirë që kuvendi i ri komunal të uh, futet në diskutime për ta ndryshuar në mënyrë që ta ketë edhe legitimitetin politik, por të përfshijmë sa më shumë qytetarë në vendin e Çfarë sjelli në kuptimin në komunën, në këshillin komunal prisni nga dy partitë, nga PDK-ja dhe LDK-ja. Ti jeni agresive ndaj jush apo mendoni se do të jeni bashkëpunuese, siç ju në fakt po i bëni ftesë? Po uh, si e prisni sjelljen prej tyre? Kjo varet shumë prej zgjedhjeve nacionale dhe si e shohin ato njëra tjetrën në qëfë se e shojnë vetën si partner potencial në qeverisje pas gjedeve të shtatorit, mendoj se do të bëhen bashkë për të kundërshtuar qëndrimet, por në qëfë nuk e shojnë, me se një agresivitet i shtuar ka orë nga Lidha Demokratike Kosovës, pikrish shkak të faktit se kanë qenë 14 vite në qeverisje në Prishtin, ideja tyrë është që të dëshmojnë se ata kanë qeverisë të mirë dhe nuk mund të qeverisë të ndryshe, prandaj ndaj shumë më shumë pengesa nga Lidha Demokratike Kosovës, ndërsa presë, du me thonë, nga të gjithë deputetet apo kshiltarët tjertë kuvendit komunal, që tjenë më, du me thonë, më pjesmarës në debate, mm -hmm. e që bëndaj edhe me lidin demokratike, mendoj se do dhëtë pas një periude, prapë du me thonë, që të përfshien në debate më shumë politike dhe programatike. Por thoni mendoj, keni filluar kontaktet që tani? Po e presë marjen e mandatit, që t'i zhvilloj takimet me udhetsit e subjekteve politike në kuvendin komunal, me të gjithë, që të shose si e shohin ata të ardhën e kuvendit komunal, si e shohin mënyrën e bashkëpunimit, unë i kam thënë që keni propozimet mira, unë jam i hapër që të diskutoj, mm -hmm. por dhe që kanë kundërshtime ndaj programeve të mija, jam i hapër që të diskutoj edhe ato kundërshtime. Dekord, kam edhe pak minuta, po më duhet t'i bëjt disa pytje. Në fakt, do ndalesha ke 12 zotimet janë interesante kër i përmënd, furnizim të pandër prerë me uj, interesante, po të mendosh 2013-a, jo dhe aqë, po të mendosh vërtisit ku kalonë në Kosova. Qërë dhe me kosot përbalueshme, regullimi trafikut, arsim në shërbim të zhvillimit, që do të thotë? Sepse nuk e varë një, nuk varë të një, varë nga minësia arsimit. Jo, arsimi primar dhe sekundar janë kompetence e nivellit komunal mm -hmm. dhe ne i vendosim ca politika cilat uh, unë i kam seka të, të që janë Shuitat, çanta e fëmijëve. Dikujt i di duket, dikujt në Shqip nuk e kupton. Ë, uh, ushqimi për klasën e parë pas, ah, po. Ah, sepse vaste, kemi ke, vakt, kemi shumë uh, prindër të cilët i dërgojnë fëmijët në shkollë uh, të moshës, do të thon klasa e parë deri në pesë, të cilët nuk e kanë siguruar ushqimin. Ministria e Arsimit kishte vendosur një rregullore, vetëm ta kuptoni këtë sepse është interesant, uh -huh. që nuk lejohet ushimi në shkollë. Uh, Ideja kështë të qenë për shkak të barazisë, sepse ca fëmi kanë, ca fëmi nuk kanë. Mm -hmm. Ne pajtomi me qëllimin e barazisë, por jo në zërë. Ne mendojmë se duhet të kenë nga një uh, ushqim të vogël në shkollë, fëmijët e moshës uh, se ollë dhe me thonë 6 djeqë deri në 19 djeqë, se mendojmë se është nuk mund të jaspegosh kërkujt asë alfabetin, as tabelën shumëzimit të në, në të uritur. Kemë folë për qanta për shëmbët, që nuk e ka prej ka skush, unë uh, kam vajzën 7 vjeqaren, është në klasë të dytë, ka qantë në shpinë që e mbanë 12 kg. Më thonë, kjo është e papranushë, në kemë folë për investime në ca ormane, në shkolla, ku libra e klasës, lije në klasë. Dhe për këtë arsiju, me ndaj se ka rezonu programi jonë të qytetarët, sepse kem folë me probleme që i prekin që. Konkrete, gje. më leo dhe pak se duhet po, në dalem të vazhdoj. Vendosja e regullit në planifikimin urban, si u të bërni këtë? Po këtë kemi thënë që për mes planeve regulative a fatë në dalin e ndërtimeve paleje dhe implementimin e ligjit e legalizimit, Mendojmë se brenda një mandati mund të apërfundojmë këtë proces të legalizimit, ka njerëz që kanë shtëpi në fshatra që kanë pa leje që 10 vite. As nuk jau japin lejet, as nuk jau rënojnë, as nuk i mbajnë varë. Në me thonë, do ta përfundojmë këtë proces, për duke i ndalë këtë beton që po zhvillohet në të qimë. Dekor, ka dhe shumë që tjera është tregu i prodhimit të vendit, banimi për baluëshëm, me që ra fjallës si janë që në Prishtinë aktualisht? Uh, me satarisht 700 euro për meter katëror, për banes ndërtim të ri, uh -huh. uh, qiraja është 200 euro ma e vogla për një banes 60 metra katëror, po e konsiderojmë një punëtor në sektorin publik, kjo është bë tashmë e papërbalushme. E papërbalushme. Uh, hapja e komunës për qytetarët e përmëndë dhe ju Poha, transparenta, transparenta. shëndeti në shërbim të zhvillimit, barazim prishtin, kjo më bërit për shtypje. Populiste pak? Për nuk, nuk është populiste, për qa qa bët, bët fjallë fjall, fjall për uh, disa aspekte. E para ka qenë që kemi problem të madhë me personat me aftësit kufizuar, të cilët nuk kanë qasi asë në institucionit publike, Unë kam takuar shumë prind që kanë fmi në karoca, cilët nuk shkojnë në shkollë, sepse drejtori ka thonë më su lëvë një fare, vimë provimet në fund. kemi fmi me autizm, me sindromin down, cilët nuk kanë, nuk janë fare të integruar. Pra, barazi për të ndryshmit, uh, e kuptova po, për qëfar bëhet tjetë. Dhe kemi thënë për rastet socialit, cilët për shambull i marin nga 60 euro në muaj, ndërsa për të dëshmuar se janë për raste sociale, duhet të nëzjerim vërtetim që nuk kam pronë që kushton 12 euro. Dekor. Kënë absurditetet e uh, qeverisjes në Kosovë në përgjësi. Bëri për shtypje dhe u komentua shumë fakti që e festuat fitoren me flamurin komtar, me kujqezi dhe jo me flamurin e Kosovës, blun me yjet e arta. Kë flamur do të përdojnë në zyrën të uaj? Lëvizjave të vendosje ka fut flamurin komtar në institucionet e Kosovës, këtë ka bërë dhe në, në Flamur i komtar do tjetë gjitha ndejnë për komunën e Prishtinës, Por unë kam thënë që uh, flamurin e Kosovës nuk mund ta... Uh, Mendojmë se nuk është vullneti i popullit ajo, ja? do të luftojmë politikisht në nivelin qëndror, por nuk mund ta asgjidhe atë problem nga komuna e Prishtinës. Uh -huh. uh, flamur i Kosovës do tjetë aty ku është i domës do dhe kërkohet me liqë, uh, sepse nuk mund ta ndryshojmë këtë vetëm nga komuna e Prishtinës, por uh, ajo që është e bukura e kësaj është që flamur i komtarë cili është mendoj në zemër të gjithë shqiptarve në Kosovë, do tjetë aty ku e ka vendin. Shpen, dy pyjtët e fundit pasi më ka përfunduar koa, po janë vërtin interesante dhe nuk e ditë, ani që do jesh me Prishtinë një zënë, nuk dhjetë kur na vjenë prapsërish. E kuptoj dëshirën tuaj për të kontribuar për qytetin për Prishtinën dhe për të qeni mund nda i korupcionit. Po njerëzit me cili do të punoni, si u tja bëni, pasi kam përshtimin se korupcionit nuk ës vetëm i administratës shkuar të Prishtinës. është një problem këtu në Shqipëri, shumë i madhë, është problem gati sistemi, shoqërije, si mund të zgjithet kjo? Nuk e shohë si problem të shoqërisë dhe mendoj se korupcioni vjen nga naltë në shoqërinë tonë. Mm -hmm. Me thonë, nuk e bëj të njët, njët një korupcion, dhe me thonë që ka ndohë që është i vogël me ato që është milionësh dhe vjen nga shambull nga naltë. Po japim shambull nga naltë, me se du të luftojmë korupcioni pas edhe poshtë në levizion vetë vendosje, arsyja pëse jemi kështuar se tërkohën njeri tjetëri e motivoj me shtyjmë që të punojmë për këtë, edhe në ekipin tonë do tjetë ashtu. Unë kam kërkuar bashkëpunim nga qytetarët dhe nga për përshamë kafeterit, hotelet, restoranet, kur vjendo një inspektor ju kërkom para, të në lajmërojnë me një herë dhe këto do të luftojmë që nga filinë. Dhe me qënë se i përmën dhe kafiterit, do shkoni më në filikaxja? Po, une... Se si, uh, që do bëhet me temat e ti, bilbili arbitrit masjeruan? Nuk jam më pronari. Nuk jam aksionari, ke qitur aksionari? Nuk jam që një vjetë e gjysme e kam qitur, por uh, shkoj atje sepse më pëqen, ka qenë një për ideve të para që i kam pas kur jam këty nga shtetë e të amerikës. Vashdoni ti merni loj politikanët pushetarët atje? Uh -huh. I merni në loj politikanët i talë dhe nga pak i, <laughs> e... Po, <laughs> vashdoni <laughs> marshtë të gjithmonë, ajo është e bukura. Në në kujdeset anim Prishtini e vetë. Uh, Lemruj ata ke filikacja që mos të shajnë pak në kërtarë në bashkisë përshtinës. Nuk... Falimderit që ishe sonte në tunaj, të uroj punë të mbarë dhe suksese me përshtinës. Falimderit shumë, falimderit përftesën. Do të lidhemi me Jonida Sheu në natën vonë, që parka sonte Jonida? Për shëndetje Ilvane, do të flasim për dinë në ndrukomtare të të drejtave të njeri, u të avokati popullu do të ditë pa, pas pakt, pak, të nësë qaroj paka shumë qëfar është strategia që është shpalur sot. Do të uh, shqarojmë një pjesë të opinionit publik që mund të jetë friksuar me atë qka ka vendosur Bruxelli, apo bashkimi Europian me iden për të pezulluar tashmë liberalizimin e vizave në rastet që do tjetë e domosdoshme dhe do të trajtojmë se si dim ne të ngushëllojmë të ngushëllojmë njëri tjetrin në raste fatkejsish edhe tragedish, sepse realisht në shkemi parë kote fundit, sidomos nga pifamja gjuhësore, ne të projmë pas pak tjemi bashk. Palimit, Dionida, do t'jemi bashkë. Palimderit Jonida, suksese, nesë do t'flasim për gjepa tuaj, do t'flasim për taksin progresive, kështë që nëndisht, në ndishtë një natë në mirë. Kër program mundësohet nga Vodafone.